Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Danja ndahet nga i dashuri, ai e lë pa dalë akoma. Është sqaruar një deklaratë që u bë shumë virale dhe mori reagime të shumta në rrjet për Danja Kokën dhe partnerin e saj Redin. Në Fan Club, i dashuri ka dërguar një mesazh duke bërë të qartë raportin e tyre. Nuk e di ky çun a më pret mua jashtë? Është deklarata që u komentua në masë të madhe. Ai në mesazh bën me dije se kanë njëri-tjetrin dhe se është krenar për të pavarësisht situatave në Big. Ja mesazhi i plotë i tij. Danja është ajo vajzë që ka arritur deri këtu prej vlerave të saja. Për këdo që përpiqet ta përbaltë figurën e saj, veprat flasin më shumë se fjalët. Sikurse ka qenë e dukshme edhe në debatet që ka pasur brenda shtëpisë, ajo nuk ka zgjedhur kurrë të ulë dikë sikurse e kanë ulur atë. Për më tepër, ajo ka falur më shumë se kushdo në atë shtëpi. Mendimi im gjithmonë, jam krenar për të. Danja më ka mua, unë kam atë. Kjo na mjafton. Redi.